Vetëm 12 civil kanë mundur të dalin nga uzina e çelikut Azovstal. Në Mariupol një ditë më parë ndërsa Ukraina akuzon Rusin se po shkelar pushimin, qindra civil sipas zyrtarëve mbeten të bllokuar në tunelet e nëndhëshme të uzinës, bashkë me rreth 2000 mbrojtës Ukrainas. Dështimi i Rusisë për të shtënë në dorë Azovstalin ka shumuar shpresat për një fitore para paradës së 9 majit në Moskë, që shënon fundin e luftës së dytë botërore. Andri Biletski, që po udhëheq mbrojtjen me njësinë elit të batalionit Azov, tha: "Luftimet po vazhdojnë, bombardimet nuk ndalen. Çdo minutë që kalon rrezikon më shumë jetët e civilëve, ushtarëve dhe të plagosurve. Të paktën një ushtar Ukrainas ka humbur jetën dhe 6 të tjerë janë plagosur, pasi forcat ruse qelluan një mjet me armë antitank." Njësia Azov publikoi fotot e një ushtari të përgjakur. Agjencia ruse e lajmeve RIA Novosti tha se vetëm 12 civil mundën të dalin nga impianti një ditë më parë. Më herët Kombet e Bashkuara thanë se 500 persona u larguan që andej në kuadër të misionit të kryqit të kuq. Presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky ka insistuar ndërkohë se bisedimet e paqes do të anulohen nëse civilët do të vriten.